Atëherë jemi në Godancë, tek kjo kudra këtu ofër pishave, të kjo vendi ku së fundi unë i kam dzirë dokumentat edhe në publik, që kryetari aktual, pro zoti Ramiz Ladrufci, ka shit nga prona publike dhe për të njëjtin rast edhe është akuzuar respektivisht ka pasur edhe vendim gjykate për vjedhjet e pasurisë publike. Me të parë këtu informata që i kam nxjerrë në publik, më është lajmëruar edhe një qytetar. Në fakt kjo është Visari, Visar Zariqi, i cili thotë që po, unë me firmën që kam punuar kena marr këtu materialin dhe fakton që është blej prej Ramiz Ladrufcit në vitin 2009, apo jo? Sakt. Domethënë 2009 u shtru kjo rruga tranzitore që kanë për Slatin, prej Drenasit, pronë për Dobrëshec dhe kit po Grabovstul, në fakt edhe del në për Bartma deri atje. Kjo rrugë një pjesë e ka shtruar në atë ku, pra si tender e ka pas firma Standard, një pjesë e ka pas firma Shkembi, respektivisht familja Kurumeli. Kitë pjesën e standardit është edhe vetë Visari, cili e ka tregu historinë. Unë pja baj si në lojnë pytjeve që për shak mësë me nga rkushëm edhe me që është vidër, gjizem. Do më thonë, ti je i sigurt që ju e kini blesta material në 2009 për që të rrugën për që ushtru këtu tranzitore? Po, jam i sigurt, kompania Standard e ka ble prej kompanis Aircom, në pronor Ramizi me Vlatvet, dhe Imrin Ladrovci. Po, krejt kjo ka ndollë në mes kompanis Standard dhe... E cili ka qenë roli jëtë në Standard? Roli jëmë Standard ka qenë shofer i projekt menagjerit. Bravo. Edhe ti je i sigurt që krejt qëta material që të që ushtë morë, është shit prej Ramiz Ladrovcit për standardin që ke punuar. Për kompanin Standard, po. Po. E so përafërsisht ka po sasi këto që është marrë prej jush? U bëj ke fjallë për paramasën rreth 400.000 kubik. 400.000 kubik? Kanë pas marrë, po sa dhe marrë, realisht nuk e di se... Se neve na është që diku 1 euro gjys ka kushtu një kubik, pra një meter kub. Po, marveshen që kanë pas me standardin, standardi ka shqitë kubikën 1 euro gjys. Dhe më thonë, herë 400.000, okej, okay, shumë në mërë. Telom, ato është që nuk e di unë, se nuk kom posë qasja atë shumë po, me atë dukurin. Edhe, na i pomë edhe disa grupa tjere, një aty edhe një pusht. A keni marrë edhe aty? Po, kanë marrë, ku ka dalë maj mirë materiali. Po. Dhe për gjithë qka për Ramizit, jo për diku i tjetër? Po, Ramizit se s'kena posë për i tërkojnë, asa e ka posë faktikisht, në basë jollëve tina e ka marrën prej... Agencisë të pyjeve. Edhe prej komunës. Po. Dhe mund që e ka marrë drejten për me shfrytzu. Megjithatë na kem një dokument që ka pas proces gjyqësor, që ai në fakt akuzohet për vjedhje, po për atë është çështje tjetër. Mua më intereson diçka, çka ka ndodhur pastaj me historinë tonë? Se ti thaj që po duhet të tregosh sepse po duhet të tregosh historinë se është shumë interesant se këto dy kompani, domor kompania Ramiz Ladrovcit, po e ja shet kompanisë të Standard në Bezariqit, po zhavurin. Jo këto materiale. Materialin jo koherent, të thoj në atë kohë që i thëshin edhe krejt kjo rrjedhoj që shka shku diri këtu, këta dy kanë pështu shumë letë, kanë përfitu dytë. Po. Kjo ka përfitu standardit për ministrisë, ka kry punën, Ramizi ka fitu për standardit, kurse të gjopa, ose denimim ka orë mu prej... Qëfar denimit ka orë, ti se spekuptaj? Denim ka orë që unë e kom bo këtë dame, kom shka këtu krejt këtë dame. Po që ke morë me kamiona? Faktikisht unë jo, kompania Standard. Po. A mu jo keni pagu dikan që keni morë? Ka pagu standardin Ramiz Ladrovcin. Edhe ju jeni dëmtu tani? Po, unë jam i dëmtu në që unë s'kom pas lidhen në këtë proces hiq. E qëfar denimi ke morë dhe për qëka sakta ta ka arsitu që kohë? Denimi, agencioni i... Pyjeve? Jo, agencioni i minjerave. Po, vore, minjerave. Ka konstatu se unë jam pronori kompani Standard edhe gjoba ka në rëndën të. Aha. Sa është gjoba? Është 31.000 euro. Për çka sakt është gjoba? Për domën që ju ka shkaktuar shtetit ose këtë rast agjencionit të pyjeve. Po, agjencionit të minjera. Minjera. Aha. Edhe a ke pagu? Jo, nuk kam pagu. Se s'kam jetë mjaftuar me pagu në ato, dhe jam i bllokuar. Po. Gjëra lloj. Dhe pastaj ke çulondën e? Edhe tash jam unë në stop punë. Kam bë prapësime, gjykatë themelore, Dega Ndrenas, kom bon në gjykatë apelit, mi kanë kthy domosit pa baza për me mbrojtë lishmërinë kum kërku. Kom bon në prokurori shtetit, edhe ata më kanë kthy pa bazë, kom bon direkt te prokurori Aleksandër Lumezi, edhe ai më ka kthy. Mi thënë se ka qenë arsyetimi gjithmonë s'ka bazë. S'ka bazë për me mbrojtë lishmërinë. Kurse unë ja kum faktu dhe kam këtu me faktu me që unë s'kam lidhje me asnjë. Pra ti thjesht ke qenë, si me thonë, një kontraktor që ke punu një kompani dhe e keni bledo zhavar prej një kompani e tjetër që është Ramiz Ladrovcit dhe në këtë rast krejt domit këtu ka atribut ty. Po, është shumë e vërtit, unë kam qenë veç një shofer i
menaxherit projektit. Po. Fatmir Ballota ka qenë menaxher projekt. E pse s'ka dalë standardin ndim ose atë ka dalë standardin ndim këtë rast? Standardi doni me drejtorin me Nebin. Po. E jam shku në gjithësën pavarë minjerave dhe ata kritë kjo që a i ka të regu që unë jam pronor, kjo s'ka lidhje me standardin. Po, ata kanë vardu me të njëtën se bërë. E cila është historia, okej, okay, cila tash është historia ndërmjet juve dhe Ramiz Zadrovës, se po është edhe një dokument tjetër, me cilin, sikur ju ka padit, apo që ka qenë? Standardin e ka padit. Standardin, pse ka padit Ramizi? Ka posti padit për punë pagesës nuk e kanë bërë. Komplet pagesën, nëse ja kanë vonu pagesën, nuk e di se nuk kam qasën, nëse s'kam as lidhe me standardin as me ato. Pa. Po në bosë që i kumpo në dokumenta që a kumut me gjetën, pa. E, ka bo padi Ramizi në bihët ose erkomi standardit pa. Për pagesat, për qëtë material që nuk a ka pagu krejt. Krejt. Të moj kam vetë një shumë caktuar. Obligim nuk e di so. Ato e zbulohen se morën për dokumentave të po, ato kena mundësi me morë gjithë shka atje. Pa tjetër. Gjukatë, dhe... A ki me thonë e sanë për fund? Nuk, ti e ti po vresh, une që shposh të dokumenta dhe posh që ti e në kitë rast pole dëmtumen pa faj. Pa faj po. Ajo, une di që kjo po dam, une di që do të dikush me morë një gjumë që ka dëmtu këtë vend. Aj që ta ka shqit këta? Po, po ato, jo, që ka unë nuk jam, veç unë nuk jam. Sakt po. Po, okay, kjallon drejtsis tash, deri këtu s'ka bu drejtsia kur gjo. Sakt, unë po i drejtuhem me këtë videojnë gjizim, kry prokurorit prokurisë të Melure në Prishtinë, ose kushdo që është kompetent, që ti hopë mi letra në këtë rasë, sepse në bost atyre që i keme dhe i tash, ka jarë zakonisht shumë punë me omorë me to, këti qytetari, po dhe tjerve që pi botë pa drejtë, pra në proceset tila, ne keme obligim si shoqënime ndihmu që e vërteta me uzbordhë. Ndërsa një është fakt që qëtu ka marë Zhavër Ramiz Zadrovci dhe ka shitë për përfitimet veta pro personale, për cilin pro ka pos edhe proces gjithësor dhe ka pranu vjedhe në vitin 2015. Por, e që ditëshme ka hynë marveshës që mësme dalë pasaj se me thonaj denimi që nga tras kishë mujtë me qenë edhe me burg. Në publik së në atë ku ka qenë ambasador fuqi plot në ambasadën Republikës Kosovës në Tiranë. Do t'ju mojmë t'informum që t'o ndërum, sepse kemi obligim që demaskujmë gjithë shka që am shefet mas njerës dhe sidomos që kërkojnë për kroje respektivisht kërkojnë votën e qëtarëve mi përfaqësu. Miru pofshim. Kush po a finansojnë fushatën? E finansojnë vetë, sepse ne jemi familje e madhe dhe gjithë punojnë me finansojnë vetë. A jep dorecin e se ngritit akt akuzë? Si mas ligjit ju e këni po që kur ju është ngrit edhe drejtorave të mi Aktakuz, unë i kom shkarku dhe unë dhe të zbatoj ligjin për gjithë shka që cila gjukot më ka denu najherë për naj veprim që unë e kom shkel ligjë, pra, dheri sët. As një vendim gjithësor, përveç ati të servis, kur ju më konë para luftës, dhe më thonë, nuk kom dheri sët në Kosovë. Pra ndaj, jam i pastër si loti kur nuk ka asnjë vendim gjyqësor për mua.